është përcjell mes ditën e kësaj të premte për në banesën e fundit një nga emrat më të shquar të futbollit shkodran dhe atij shqiptar, Esat Rakiçi. Trupi i Rakiçit kishte mbërritur mbrëmjen e Soentes nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku edhe ai kishte ndërruar jetë para pak ditësh. Mes ditën e kësaj të premte, Bashkia Shkodër dhe Klubi i Futbollit Vllaznia për dy orë me radhë kanë organizuar homazhe në nderim të tij. Në këto homazhe kanë marrë pjesë qytetarë shkodran, njerëz të sportit, tifoz, qytetarë të thjeshtë, por edhe drejtues të pushtetit lokal. Për gazetarët janë prononcuar kryebashkiak Ademi, por edhe kolegë të Esat Rakiçit, që kanë vlerësuar figurën e profesor Esatit dhe jo më kot e kanë quajtur një personalitet të futbollit. Është shumë e vështirë me u dhënë për ti, por këta puni kanë dorë tjetër kush. Urojmë që familja ti, djali edhe motrët e gjitha, ta kalojnë këtë situatë me kuzim e trimni. Esati, që është 10 vjeç, 11 vjeç, më falë pasionin ti, unë ka dru me ekipet e ekipet, Bilenat, mirin tonë, që i pari që mori pjesë, në Spartakiadën në Pionierëve si fëmi. Një djali e pasionuar me sportit, e do të veqoja me përzjedhen, seleksionimin, drejtimin e bashkëpunimin me ekipet, me qindra futbolistë kanë kalu në përdur të Esatit. Fillon nga ndërmjerën profesor Rakiçit, një figurë e shqume e sportit shkodron, në futbolin e lujtën e latet e treningut, i cili për vitet e tara ka zjarë një numër të mall futbolistash shkodron. I figurë respektume kudo që ka punu dhe në klube tjera sportive. Besoj se mund këti person i cili ka kontribu ka shumë në futbolin shkodron dhe jo vetëm shqiptar. Kam jesë akonisht shumë kujtimi, po si është profesori, jo vetëm jemi po i shumë gjeneratave, si futbolista, po një kosisht kam pas edhe fatin të punoj me te edhe si trener për një vjet e gjysë të ekipi i Kuksit. Si stash kam jesë akonisht shumë kujtime si sportist, po kështu edhe si trener me te. Ka ke një qytetar i mirë, i dashtën, përveç se një profesionist i shumë i futbolit, një trajner, një ndër njerëzit që ka dashur futbollin më shumë se askush. Futbolli shkodran në këtë mënyrë ka humbur një njerëz të rrallë, një profesionist të vërtet. Pushofsh në paqe, Esat Rakiçi.